Sektori për punë të mbrëmshme të TOF gjatë këtij muaji ka përforcuar kontrollet dhe aktivitetet e tjera lidhur me zbulimin dhe pengimin në kohë të shitjes dhe përdorimit të fishekzjarëve dhe llojeve të tjera të mjeteve pirotehnike. Nga sektori për punë të mbrëmshme të TOF thonë se në këtë drejtim tregtarëve, prindërve, nxënësve ju bëhet me dije se shitja, gjegjësisht blerja dhe aktivizimi i mjeteve pirotehnike në përvende publike paraqet shkelje kundër rendit dhe qetësisë publike, për të cilën është paraparë gjop në vlerë prej 200 deri në 500 euro në kundërvlerë të denarit. Gjithashtu, blerja dhe distribuimi i tyre në treg në sasi më të mëdha është në kundërshtim me kodin penal dhe për këtë vepër është paraparë dënim prej 5 vite burg. Po ashtu nga ky sektor, apelojmë veçanërisht tek nxënësit e shkollave fillore që të rinë, sa më larg këtyre lojrave të rrezikshme, të cilat jo rrallë mund të shkaktojnë edhe pasoja serioze ndaj shëndetit të tyre, gjegjësisht lëndimeve në duar, sy dhe pjesë të tjera të trupit. Nga sektori për punë të mbrëmshme të TOF njoftuan se tashmë kanë mbajtur mbledhje me grupe këshilluese qytetare, me të cilat mes tjerash është biseduar lidhur me shitblerjen dhe gjithçka që ka të bëjë me mjetet piroteknike. Krahas kësaj, takimet e këtilla organizohen edhe në përshkollat fillore dhe të mesme në rajonin e Tetovës dhe Gustivarit, ku iniciuese dhe bartës i këtyre aktiviteteve është Njësiti për Prevencion, thuhet në njoftimin nga sektori punëve të mbrëmshme Tetovë.